si me fjalë brekse pas vrasjes të policit të Kosovës, u vra babai tre fëmijëve, nuk do t'jeni vetëm. Gjitha e djeshme ishte plot e për plot befasira dhe as pak e leht për Kosovën. Pasi një polici Kosovës mbeti vrar pasi sulmi nga terroristët serb. Nuk ka munguar ngushëllimet për familjarit e policit të vrar. Një tiu ka ardhur dhe nga fituesi Big Brother of Albania 2 Luis Eli. Këngëtari Shkodran ka shkruar se Kosova nuk ka qenë e nuk do t'jetë vetëm. Pavarësisht se sot kishe një ditë plot ngjarje dhe ndave me ju momente të këndshme, për mua nuk mund të lë në harrese pa kthyer syt nga Kosova jam. Sot u vra një polic, babai tre fëmijëve, por rrethanat e ngjarjes na vrasin në shpirt të gjithëve. Prej ngushëllimet e mia për familjarët dhe Kosova nuk ka qenë e nuk do të jetë asnjëherë vetëm.